Në mënyrë solemne është lëshuar sot në Gostivar rruga e re që lidh dy lagje më të mëdha të Gostivarit, 18 nëntori dhe lagja e Dibrës. Me çrast u rënuan edhe një numër i madh i objekteve me qëllim të hapjes së kësaj rruge. Kreu i komunës së Gostivarit Nevzat Bejta edhe një herë ka falenderuar sot banorët që lëshuan pronat e tyre për t'u hapur kjo rrugë. Falenderojmë gjithëve banorëve të lagjës që ata vullnetarisht i liruan pronat e veta që të hapet rruga. Dhe na ashtu si që u premtuam banorve të lagjës të 18 nëntorit, ashtu dhe vepruam, por kur filluam të punojmë, puna në teren na doli ndryshe, kanalizimi për periudhën e shkuar që është rregulluar, nuk ka qenë rregulluar ashtu si që duhet, rrjeta e ushqyesit po ashtu, dhe na bëm ndrimin e kanalizimit, ndrimin e ushqyesit, edhe hapëm rrugët, bëm trotuarët, edhe bëm asfaltimin e rrugës. Banorët e dy lagjeve kanë përshëndetur investimin e sotëm të komunës së Gostivarit duke kërkuar që investimet të këtilla të ketë më shpesh. Për ne është benefiti më i madh. Qyteti ka fituar, kemi fituar edhe ne. Dhe jam më në fund, ja arritëm qëllimit dhe u bëm pjesë e qytetit. Përndryshe projekti ka filluar para 2 muajsh dhe për një afat rekord punët u kryen nga firma Magnum e Gostivarit.